Remzije Osmani më në fund njofton me babain. Është një nga këngëtarët më të pëlqyrat e muzikës popullore dhe gjithmonë mbeti të kërkuar. Remzija ka talent, këndon live më mirë se thuajse të gjitha të tjerat dhe ka një originalitet të lakmueshëm. Bilbili I mushtishtit edhe në intervista është krejt vetvjetja dhe I thot troq ato që I ndjen për vetën, punën, familjen. Ndërku këngëtarja ka treguar edhe mbështetjen e babait për t'ja dalë në rrugën e muzikës. Ky është babai Remzijes që rrallë kemi parë të postuar nga këngëtarja. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.